Dit pasi këngëtari I njohur shqiptar Shpat Kasapi ndëroi jetë në moshë të re, detaje të renja dhe më të plota kanë dalë në dritë, duke shtuar edhe më shumë trishtimin e publikut dhe të gjithë atyre që e kanë ndjekur karrierën dhe jetën e tij gjatë viteve. Lajmi I ndarjes së tij nga jeta tronditi mbar komunitetin artistik, ndërsa rrjetet sociale u mbushën me homazhe, kujtime dhe mesazhe pikëlluese nga kolegë, miq dhe fansa që nuk mund ta besonin këto humbje të papritur. Mediat kanë raportuar se familja e këngëtarit ka mohuar kategorikisht lajmet e qarkulluara se ai ka humbur jetën gjatë një performancës në skenë. Sipas tyre, një gjë e tillë nuk është e vërtetë dhe vetëm sa shton konfuzion e dhimbje në një moment kaq të vështirë për ta. Ata kanë kërkuar që publiku të tregojë kujtesë me informacionet e pabazuara, duke theksuar se Shpati nuk ka qenë në një aktivitet muzikor në momentin e ngjarjes. Sipas deklarimeve pranë familjes, këngëtari humbi jetën në banesën ku po qëndronte përkohësisht së bashku në bashkëshorten dhe djalin e tyre. Ai kishte udhëtuar drejt Italisë për të kryer disa ekzaminime shëndetësore dhe për të qenë më pranë konsultata mjekësore. Gjatë qëndrimit të tij, Shpati kishte shfaqur lehtësim në shqetësimet e tij të mëparshme, ndërsa gjithçka dukej nën kontroll, çka e bën ngjarjen edhe më të pabesueshme për të afërmit. Raportohet se këngëtari është ndjerë papritur keq dhe, sipas burimeve, në momentin që bashkëshortja e tij ka dalë jashtë për vetëm pak minuta për të marrë disa gjëra, kur është kthyer, e ka gjetur atë pa shenja jete. Pavarësisht thirrjes së menjëhershme të ndihmës së parë dhe reagimit të shpejtë, mjekët nuk kanë mundur ta rikthenin në jetë. Dyshohet se këngëtari ndërroi jetë pas një ataku kardiak fatal, megjithse më herët ai kishte pasur vetëm shqetësime të vogla me zemrën, të cilat nuk dukeshin kërcënuese. Ky fakt e bën humbjen edhe më të papritur dhe më të rëndë për familjen, që nuk e kishte menduar kurrë se një shqetësim I tillë do të merrte përmasa kaq tragjike. Ngjarja bëhet edhe më e dhimbshme për shkak se babai I Shpat Kasapit është ndarë nga jeta, po nga I njëjti shkak, gjithashtu në moshë të re. Kjo ngjashmëri fatale mes babait dhe të birit ka krijuar një ehon të thellë dhimbjeje, duke lënë të shokuar jo vetëm familjen, por edhe publikun që prej vitesh e kishte ndjekur këngëtarin në karrierën e tij muzikore.